Banorët e fshatrave Thirr, Sang dhe Hebe në Mirdit vjojnë qëndresën e tyre kundër ndërtimit hidrocentrali dhe fabrikës së ujit në këtë zonë. Shqetësimit të tyre ju bashkuan edhe banorët e Zall Gjoçaj, të cilët prej 5 vitesh vjojnë betejën për të njëjtën kauzë. Teksa vjojnë të qëndrojnë në çadër me turne prej 14 ditësh, banorët shprehen të vendosur në betejën e tyre për mbrojtjen e burimeve ujore. Jemi në një zonë që mbrohet me kombeta ndërkombëtare që bëhet masakër mjedisore për gabitur burimet ujore. Ka 5 vjet që luftojnë për gjukata, ka 5 vjet që jemi në terren me oligarkët, me mafian, me hajdutët dhe kriminalët. Këta janë kriminal sepse prishin natyrën, prishin jetën e njerëzve, prishin jetën e komunitetit. Rezistenca nuk ka asnjëherë të mbaruar. Kjo rezistencë do të jetë deri në gjukatat e hakës, gjukatat ndërkombëtare. Po na marrin ujit, janë tha 2 lumej, 25 kilometër janë tha përjetësisht. S'ka pik uju. Baktit dhe bletët po ngordhin për ujë, sepse s'kan ku të pinë ujë. Këtu po marron gjithçka. Edhe unë kam menuar që të largohem nga Shqipëria. Këtu po bëhet krim, po bëhet gjithçka. Këtu po shkatrojnë venin, pyjet, çdo gjë. Pa ujë nuk ka asgjë. Prej 2 javësh banorët e këtyre fshatrave në Mirdit vjojnë të bënrohen në çadër, duke mos lejuar kompaninë që të vjojë punimet për ndërtimin e hecit, pasi ajo nuk i ndal të punimet edhe pse ato u pezulluan nga Bashkia e Mirditës për shkak të mungesave në dokumentacion.